Përshëndetje, unë jam Mirela Milori, do t'jemi së bashku deri në orën 22. Këtë edicioni do t'kemi lidhje si me Maqedoninë e Veriut ashtu edhe me Brukselin për të njohur reagimet në Maqedoninë e Veriut për procesin e integrimit, një proces që presin si Shqipëria, si Republika e Maqedonisë Veriut, dhe natyrisht nga Brukseli do t'jetë Risa Zyka, e cila do t'na jap informacionin në lidhje me një darkë që po zhvillohet në këto momente mes liderëve të samitit që ka nisur punën ditën e sotme, atje ku pritet merret dhe një përgjigje përfundimtare ditën e nesërme në lidhje me çështjen e negociatave, por më parë ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Liderët e vendeve të Bashkimit Evropian të mbledhur në Bruksel pritet vendosin për fatin e negociatave të Shqipërisë. Franca nuk lëkundet nga qëndrimi i saj kundër, komisioneri janë paralajmëron jon, por thotë se Shqipëria i ka plotësuar detyrimet. Gjykata e apelit të krimeve të rënda lën fuqi dënimin me 10 vite burg të dhënë edhe nga shkalla e parë për Klement Balilin, i akuzuar për trafik droge. Avokati rekurs vendimit në gjykatën e lartë. Gjykata e Kavajës vendos masën e sigurisë detyrim paraqitje për Marsita Qatjan pas akuzave për kokainën e gjetur në banesën e saj. Shërbimi social i heq 31 vjeçares kujdestarinë e 2 fëmijëve të rritur. Pas arrestimit të Tesi Bashos, policia vazhdon operacionin për goditjen e grupeve kriminale në Vlorë. Mëngjesin e sotëm, policia ka vënë në pranga edhe 7 persona të tjerë për trafik droge në këtë qytet. Gjykata dënon me 3 vite burg gjyqtarin e Fierit Roland Hysja, ju denoncua nga emisioni Stop pasi kërkonte favore seksuale një qytetareje në këmbim të kujdestarisë së fëmijës. Në Bruksel vazhdon punimet samiti krerëve të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Zgjerimi është një ndër temat e këtij samiti. Gjermania po këmbgul që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut meritojnë që të hapin negociatat, ndërsa Franca nuk lëkundet nga qëndrimi kundër. Samiti i 28 liderëve të Bashkimit Evropian filloi në orën 15. Liderët evropianë do të diskutojnë së pari për Brexit, daljen e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian. Çështja e zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe çështjet e Turqisë do të diskutohen gjatë darkës së punës së 28 kryetarëve të shteteve dhe qeverive të Bashkimit Evropian. Presidenti francez në fakt ka mbështetje i Hollandës që ka një jo të fortë për Shqipërinë, ka mbështetje Danimarkës që do të ndajë qytetin e Veriut me Shqipërinë, ka mbështetjen gjithashtu edhe të vendeve të Belgjikës, të Spanjës dhe vendeve të tjera që faktikisht konsiderojnë se Shqipëria nuk i ka përmbushur kushtet për të hapur negociatat e anëtarësisë. Pra thënë ndryshe, Franca nuk është e vetme në qëndrimin e saj ndaj Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. 28 liderët evropianë do të diskutojnë gjithashtu dhe mbi ndërhyrjen e Turqisë në Siri dhe për një qëndrim të bashkuar të embargos së armëve ndaj Turqisë. Do shkojmë në Maqedoninë e Veriut, në studion e Klan Maqedonisë na pret Seladin Xhezairi. Seladin, përshëndes. Mirëmbrëma, përshëndetje nga televizioni Klan. Atëre, si është përjetimi në Maqedoninë e Veriut për ecurinë e procesit të negociatave? Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë në një varg, le të themi, për sa i përket këtij procesi. Si po përjetohet atje? Po do të thoja si politikanët e të gjitha spektreve politike, ashtu dhe qytetarët janë bërë me sy e vesh, janë kthyer nga Brukseli në pritje të një lajmi që do të kënaqte premtimet, zotimet e deritanishme, pikërisht deri në këto momente të politikanëve vendor, po pse jo edhe të atyre kryesisht ndërkombëtar me përjashtim të Francës. Ka qenë presidenti i shtetit Stevo Pendarovski, ai i cili në një takim këtu në Maqedoninë la të kuptohet se ende gjithçka nuk ka përfunduar. Me fjalë të tjera, këtu sikur po përcillet një gjysmë lajm, një gjysmë optimizëm se mund të ndodhë në momentin e fundit që presidenti francez Emmanuel Macron, le të them kështu, të bëhet pishman dhe të japë më në fund të dritën jeshile. Mirë po, burimet e afërta me delegacionin qeveritar që ndodhet prej pardje në
fillimisht në Luksemburg e tani në Bruxelles, lënë të kuptohet se optimizmi nuk është gjithaq i qëndrueshëm. Kjo që dje edhe sot presidenti francez gati përjashtoi kategorikisht mundësinë e dhënjes dritës jeshile si për Maqedoninë e Veriut, ashtu edhe për Shqipërinë, interpretohet nga burimet e afërta qeveritare vetëm si një alibi franceze për të kundërshtuar jo aderimin e këtyre vendeve, se sa më shumë zgjerimin e Bashkimit Evropian. Seladin, ky proces i cili duket se është, si Maqedonia e Veriut ashtu edhe Shqipëria, duket se janë në të njëjtin status. Në Maqedoninë e Veriut si shihet? Shihet që është Shqipëria që po ju pengon juve, apo jeni juve që po pengoni Shqipërinë, apo janë të dyja vende të cilat nuk janë gati, apo është Evropa që s'është gati për t'i pranuar? Në fakt, fillimisht ditëve të kaluara kanë qenë qarqe opozitare Maqedonase, ata që e shprehen botërisht një farë pezmi për vënien në një grup si të Shqipërisë, ashtu dhe të Maqedonisë, me pretendimin se Maqedonia e Veriut është përpara Tiranës zyrtare për shkak të asaj që quhet si merite pushtetarëve të këtushëm. Fjala është për arritjen e marrëveshjes së Prespës me Greqinë në Fqinje, që i dha fund një mosmarrëveshje 27 vjeçare, por edhe një traktati të miqësisë të arritur me Bullgarinë në Fqinje, që po ashtu mëton të lë prapa ndasit që kanë të bëjnë me historinë bullgare, përkatësisht maqedonase, dhe optimizmi i ushqyer gjatë kohë me kalimin e kohës është zvetnuar, po zvetnohet dhe në raste të këtilla natyrisht se duhet kërkuar fajtorët diku tjetër, paçka se kjo edhe zyrtarisht është hedhur poshtë si ndikim i Shqipërisë për mos marrjen e datës çeljes së bisedimeve për vendin. Ka pasur spekulime të tilla, por zyrtarisht kjo nuk është lënë, madje zëvendës kryeministri Bujar Osmani e ka përjashtuar kategorikisht se mund të ketë influencë statusi, gjendja e Shqipërisë në marrjen e vendimit për Maqedoninë e Veriut. Nëse do të ketë një shtyrje pa fat të negociatave për dyja vendet, por flasim konkretisht për Maqedoninë e Veriut, nëse do të ketë pra një shtyrje të negociatave, një mosçelje të negociatave, a do të ketë një penalitet politik për qeverinë Zaev? Kjo, Mirela, nuk përjashtohet, bile këtë e ka pranuar edhe vetë kryeministri Zaev, i cili ka lënë të kuptohet se nëse nuk do të merret data, nëse do të shtyhet data, atëherë varianti është që të shkohet në zgjedhje të parakohshme, të jashtëzakonshme, gjë që do të mirëpritej nga opozita e këtushme, si ajo maqedonase, po ashtu edhe ajo shqiptare. Mirë po, doja të theksoj me këtë rast se këtu është një zhgënjim, do të thosha, i madh me premtimet e drejtanishme të Brukselit zyrtar, madje fillimisht me njerë pas arritjes së dy marrëveshjeve që sapo i përmendura në favor të aderimit, ishte shprehur edhe Parisi zyrtar, kështu që ky zhvillim është marrë si një flakaresh në radhë të parë për koalicionin qeverisës që përbëhet nga partia e zotit Zaev, kryeministrit Zaev dhe Bashkimi për Integrim i Ali Ahmetit. Dakor, faleminderit, Seladin. Të tjera duhet të them se besueshmëria, apo siç e quajnë këtu kredibiliteti i Brukselit, i Bashkimit Evropian, duket se po është në rënje.
Faleminderit, Seladin, për gjithë informacionin që solle nga Maqedonia e Veriut. Përshëndes ty dhe kolegëve të Klan Maqedonis. Isha me Seladin Xhezairin në këtë lidhje të drejt për drejt nga Tetova, solli atmosferën dhe si po përjetohet në Maqedoninë e Veriut. Ky procesi negociatave është i njëjtë si për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut. Në këto momente është duke u zhvilluar një darkë me liderët e Bashkimit Evropian, ndër pikat e samitit të sotëm shumë të rëndësishme dhe që na intereson, është në interes të rajonit tonë natyrisht është zgjerimi. Do të kem pas pak një lidhje me Risa Zykajn nga Brukseli. Ndërkohë, komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn pas takimit me kryeministrin Edi Rama në Bruksel deklaroi se Shqipëria i ka përmbushur detyrimet e saj për çeljen e negociatave. Në rast të një vendimi negativ, Hahn tha se dështimi nuk është i qeverisë shqiptare, por ka lidhje me agjendën e Këshillit Evropian. Vendimin që Këshilli Evropian do të marrë në lidhje me çeljen e negociatave për Shqipërinë, Edi Rama do ta mësojë drejt për drejt nga Brukseli. 24 orë përpara vendimarrjes finale të Këshillit, komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn e siguroi kreun e qeverisë se Shqipëria ka përmbushur të gjitha kushtet për çeljen e negociatave. Ne konfirmojmë që Shqipëria i ka përmbushur detyrimet. Kishim një marrëveshje bazuar mbi një vendim unanim të gjithë vendeve anëtare për 5 prioritetet kyçe, mbi të cilat përpiluam një vlerësim vjet. Përsëri këtë vit bëm një vlerësim dhe rekomanduam këtë vit njësoj si vitin e kaluar që të nisin negociatat. Nëse nuk ndodh sot, sepse është agjenda e Këshillit Evropian, nuk do të ishte për ndonjë dështim të Shqipërisë apo qeverisë së vendit. Është një çështje që lidhet me dinamikat e brendshme të Europës dhe mendoj që është e rëndësishme që ta dinë qytetarët e Shqipërisë këtë. Pavarësisht vendimarrjes, komisioneri nxiti qeverinë të mos ndërpresë rrugën e reformave. Do doja vetëm të inkurajoja qeverinë të vazhdojë me reformat që po zhvillojnë, sepse është në interes të qytetarëve shqiptar. Nuk bëhet për të na kënaqur ne. Për sa i përket Komisionit Evropian, ne jemi jashtëzakonisht të përkushtuar që të vazhdojmë përpjekjet e përbashkëta për të përmirësuar kushtet e jetesës në rajon dhe veçanërisht në Shqipëri. Garancinë e marrë nga komisioneri Hahn, Edi Rama dëshiroi ta nënvizojë për t'i treguar edhe opozitës shqiptare se në rast dështimi përgjegjësia nuk është e qeverisë së drejtuar prej tij. Kemi bërë atë që na është kërkuar, por përtej faktit se çfarë kemi bërë ne dhe çfarë duhet bëjmë, jemi në kushtet kur në Këshillin Evropian diskutohet për çfarë duan apo nuk duan të bëjnë vetë antarët e familjes për familjen e tyre, pasi dihet që një antar i rëndësishëm i familjes kërkon një qasje tjetër të gjithë familjes ndaj këtij procesi. Kryeministri garantoi se reformat e qeverisë do të vazhdojnë për të pasur një Shqipëri europiane, pavarësisht qasjeve të Brukselit, Londrës, Parisit apo Berlinit. Do të kem një lidhje tani me Risa Zykajn në Bruksel. Risa, të përshëndes, mirëmbrëma. Përshëndetje, Mirela, mirëmbrëma. Atëherë, samiti ka filluar punimet që në orën 15 të ditës së sotme. Në këtë moment po zhvillohet një takim me liderët e Bashkimit Evropian? Po në këtë moment e pritet që të fillojë darka e punës e 28 liderëve europian që kryetarët e shteteve dhe të qeverive të këtyre vendeve, ata priten që të kenë në këtë agjendë të darkës së punës së pari zgjerimin dhe pastaj çështjen e Turqisë. Deri tani nuk kemi patur asnjë lloj ndryshimi përveç deklaratës së Presidente së re të Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, e cila është shprehur se ka shumë pak shanse që Franca dhe Hollanda të ndryshojë qëndrimin e saj lidhur me zgjerimin sonte. Ju rikujtoj, Mirela, që për momentin Franca mbetet e palëkundur. Presidenti francez Emmanuel Macron konsideron se me të vërtet Shqipëria duhet të përmbush 2 kushte themelore sipas planit të Bundestagut që ai e mbështet, sipas të cilit duhet që Shqipëria të zbatojë reformën në drejtësi, të ketë një gjykatë kushtetuese dhe të lartë funksionale, si edhe të zbatojë dhe reformën zgjedhore sipas rekomandimeve të OSBE ODIHR-it. Por ai shkon më lart në pjesën e dytë të kushtëzimit francez, duke thënë që duhet ndryshuar krejtësisht metodologjia e procesit të negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian për ta bërë atë më konkret, më përfitues për vendet dhe që të prekin me të vërtet përfitimet konkrete të këtyre transformimeve politike, ekonomike dhe sociale gjatë procesit të negociatave,
Dhe për këtë ka lënë një datë që është marsi 2020 ku e fton Komisionin Evropian që të propozoj masa të reja për reformimin e procesit të zgjerimit para se të bëhet hapja e negociatave. Erisa, ta themi pak më thjesht, ta marrim me radhë. Janë orët e fundit të lobimit të mundshëm ndaj Francës. Po të ndryshoj Franca, kam idenë që Holanda, Danimarka ka ndryshuar. A ka gjas që Franca të ndryshoj, sepse presioni diplomatik të gjithë Rama, Zaevi, të gjithë ata që janë atje, po luajnë kartat e fundit gjithë asat që kanë në mëng për të marrë nesër një po, me kushte, pa kushte nuk ka rëndësi. Ka gjas si pas informacioneve të tua dhe si pas asaj që ti shikonë për koridoret e Brukselit të ndodhë kjo? Ka shumë pak gjasa, Mirela, ka shumë pak gjasa sepse këtu të gjitha burimet konkordojnë në atë që e shikojnë të vështirë që presidenti francez të ndryshoj qëndrimin e tij. Dhe Mirela, nuk jam aq e sigurt për atë që po të ndryshoj qëndrimin e Franca do ndryshoj dhe Holanda dhe Danimarka, pasi Holanda dhe Danimarka, sidomos Holanda është për një jo të fortë, unë e kam verifikuar dhe një herë qëndrimin e kryeministrit holandez, i cili konsideron që Shqipëria nuk është gati për hapjen e negociatave të antarësimit pasi nuk ka rezultate konkrete në luftën kundër krimit të organizuar, korrupsionit dhe forcimit të shtetit ligjor. Danimarka po ashtu ka qenë shumë e qartë, ka insistuar ne duhet t'i ndajmë Maqedoninë e Veriut nga Shqipëria, sepse konsideron po ashtu që vendi nuk është gati. Pra nuk është kaq e thjeshtë, Mirela, nuk është kaq e thjeshtë dhe nuk kemi asnjë lloj garancie nga ana franceze që presidenti Emmanuel Macron ka vullnetin për të shkuar për te saj. Nëse do të ketë një shtyrje të negociatave, do të jetë me një afat të përcaktuar, apo do të jetë një shtyrje pa afat dhe diku në mars të vitit të ardhshëm të bëhet një konferencë për të parë Surin. Si do të jetë procedura e kësaj shtyrje? Dihet? Po, kjo është procedura, pra ky është plani francez, aty ku insiston Franca, ku insiston presidenti Emmanuel Macron që ne ju lëm një takim në mars të vitit 2020. I ftojmë Komisionin Evropian të japi propozimet e saj për të ndryshuar metodologjinë e procesit të negociatave të antarësimit, pasi ne shohim me të vërtet të rëndësishme që kjo të bëhet para hapjes së negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, dhe vetëm atëherë ne do gjykojmë nëse me të vërtet Shqipëria ka përmbushur dy kushtet që i kanë vënë dhe Maqedonia ato për prokurorinë speciale dhe të mund të shprehemi a është koha apo jo për të dhënë një dritë jeshile. Dakor, kur pritet të jepet nesër vendimi, rreth çfarë ore? Vendimi do t'jepet para orës 15, pasi samiti pritet që të përfundoj pikërisht në ato orar, por ne nuk pritet një lloj vendimi, do të them një vendim pa vendim, le të themi, një vendim pa vendim. Ja, ka shumë pak gjasa që të merret një vendim, por le të presim deri nesër, ndoshta gjërat mund të ndryshojnë në minutën e fundit. Dakor, Erisa, të falenderoj shumë për informacionin që sot në studio. Isha me Erisa Zykaj në këtë lidhje të drejt për drejt nga Brukseli. Janë orët e fundit të procesit të negociatave. Deri në orën 15 të ditës së nesërme do të mësojmë dhe vendimarrjen e liderëve të Bashkimit Evropian. Do të kemi një po me kushte, ashtu sikurse ka propozuar Gjermania dhe Bundestagu gjerman, apo do të kemi shtyrje si për ne, ashtu dhe për Maqedoninë e Veriut. Mirë, kaloj në një sikël për të vazhduar me tjera zhvillime. Ka përsëri protest tek Unaza e Reja, banorët që si çdo mbrëmje kanë dalë për të protestuar kundër projektit të qeverisë dhe dëmshpërblimeve. Do të shkojmë me pamje të drejt për drejta për të ndjekur një pjesë të kësaj proteste. Është duke folur me Sasho, përfaqësuesi ligjor i protestuesve të Unazës së Re. Si një artere kryesore në Unazën e Re, bllokimi i saj pengon qarkullimin e automjeteve të emergjencës. A kemi blokuar në janë mjetë emergjencë dhe ambulansë këtu? E kemi blokuar? A kemi blokuar në një zjarë fikse neve tu? A kemi blokuar në njëri që ka pas në problem të sëmur, familje, tjerë? Ja ku i keni dëshmitarë. Par kundrazi, si blokohet qarkullimi në Tiranë? Këtu më poshtë, në faqen tjetër, thotë që blokohet si dhe pengon qarkullimi normal të automjeteve të transporti publik dhe jo publik. Edhe këta
Nenin e famshëm 239 blokimin e rrugës që ky nuk ka legitimitetin për të kaluar atje, po që nuk ka efekte, sepse tubimi është i lishëm. Ja u ka thënë gjykata me 300 arrestime që kanë zgjedhur gjithë banorët e UNAS-së jashtë. 300 arrestime. I të ndaluarve, kujtojmë se kanë qenë 9 persona të ndaluar, 6 prej tyre me detyrim paraqitje, 3 prej tyre u mbajtën të ndaluar në ambientet e Drejtorisë Policisë Tiranës, u liruan ditën e djeshme mes tyre dhe ish deputeti Klevis Balliu, po sqaron akuzat përfaqësuesi ligjor i tyre, duke deklaruar se akuzat e ngritura ndaj tyre janë të padrejta pasi pretendohet që nuk është bllokuar sidomos linja apo korsia e qarkullimit të automjeteve të emergjencës. Kujtojmë se një nga akuzat e ngritura ndaj të ndaluarve ka qenë pikërisht kjo, organizimi dhe pjesëmarrje në tubim të paligjshëm dhe blokim i qarkullimit të automjeteve me ndryshimet e reja në kodin penal. Këto akuza, nëse do të vlerësoheshin nga prokuroria dhe mëtej nga gjykata, shkojnë deri në 3 vite heqje lirie, megjithatë gjykata ka dhënë vendimin e detyrimit të paraqitjes për 9 të ndaluarit e së premtes së kaluar, ka qenë protesta ku edhe janë ndaluar pikërisht 9 persona, 6 prej të cilëve, siç e thamë, është dhënë vendimi ditën e shtunë për ta dhe kanë qenë detyrim paraqitje, ndërkohë 3 të tjerë janë mbajtur dhe janë liruar ditën e djeshme. Do të njëjë përsëri një sekuencë nga kjo protestë, e cila si zakonisht do të përfundojë rreth orës 19:30, janë protesta të përnaçme këto në ambientet e UNAS-së së re, atje ku banorët prej thuajse një viti kërkojnë anullimin e projektit të rrugës ose dëm shpërblime të denja. Në shenjë simbolike 2 ditë më parë kanë kërkuar presidentit të vendit të shpërndajë dhe parlamentin. Kanë nisur një peticion edhe zonjat pjesëmarrëse të fyera nga gjesti i ambasadorit të OSBE-s Bernd Borchardt mbrëmjen e së dielës, teksa kalonte në ambientet pranë drejtorisë së policisë së Tiranës atje ku ndodheshin të ndaluarit, ka pasur një komunikim, ka kërkuar falje në rrjetet sociale zoti Borchardt, megjithatë është dënuar gjesti i tij edhe nga qarqe diplomatike, ndërsa protestuesit dhe opozita kërkojnë largimin e tij. Sepse keni shkatëruar Tiranën dhe ne për këtë jemi ngritur këtu. Për të kërkuar parti projekti. UNAS-a e bashkuar! UNAS-a e bashkuar! Tu vendosin ne! Tu vendosin ne! Tu vendosin ne! Pra, që ka rreth një vit që zhvillohet çdo mbrëmje, i është bashkangjitur opozita kauzës së protestuesve të UNAS-së së re, ka përherë përfaqësues të Partisë Demokratike, ish deputet të saj dhe ish deputet të opozitës së bashkuar, të cilët vinë në mbështetje të protestuesve. Ka pasur ditën e diel blokim rreth 1 orë të rrugëve, ka qenë vetë zoti Basha, përfaqësues të tjerë të lartë Partisë Demokratike në protestën e së dielës, ndërkohë që thuajse çdo ditë ka përherë prani të opozitës në protestën që zhvillohet dhe që zakonisht përfundon në orën 19:30. Shohim në sfond që qarkullimi është i lirë, protesta është zhvilluar edhe ditën e sotme pa incidente, përveç fjalimeve të qytetarëve dhe në këtë rast, në rastin konkret, të përfaqësuesit ligjor të ndaluarve të kësaj proteste. Duket pra se po shkon drejt të mbylljes dhe protesta e banorëve të UNAS-së së re ditën e sotme, do të ndalemi në një zhvillim nga politika. Parlamenti ka diskutuar sot për mundësinë e Shqipërisë për të hapur negociatat, mazhoranca këmbgulse se qeveria ka përmbushur detyrat, ndërsa opozita parlamentare ka quajtur Edi Ramën një dështak që nuk merr përgjegjësi. Në seancë nuk munguan dhe incidentet në foltore, ku një përplasje e Alf Gjonit me Eduard Shalsin ka ndërprer dhe punimet e parlamentit. Me syt nga Brukseli, Parlamenti Shqiptar u përfshin në gjetjen e fajtorëve, nëse BE-ja nuk pranon të nisë bisedimet për antarësi me Shqipërinë. Për socialistët, fajtori është pak në Partinë Demokratike e pak në Paris. Që nuk e di ta gjej arsyen sepse edhe presidenti francez
nuk e gjen veten në këtë instrument. Ajo që na ndryshon ne nga Maqedonia e Veriut, nuk është cilësia e reformave. Se nëse i referohemi cilësisë reformave, reforma jonë drejtësi është 10 vite para asaj që duhet ta bëj Maqedonia në vitet pasardhëse. Është dallimi mes klasës politike në Maqedoni me klasën politike që ne për fat keq kemi në krahun e opozitës. Rudina Hajdari fajson Edi Ramën për shmangjen nga përgjegjësitë. Ju e dini shumë mirë që Edi Rama është kampion në shmangjen e përgjegjësisë së tij mbi dështimin që ka pësuar vendi sot. Ne dukemi qartë që kemi dështuar të japim shqiptarëve atë që meriton. Ne duket qartë që kemi dështuar të japim shqiptarëve një shpresë. Ju inkurajoj që ditët në vijim të jemi sa më të fortë dhe të tregojmë të qartë me shqiptarët se çfarë do ndodhi me hapjen e negociatave. Për ish-ministrin e jashtëm Ditmir Bushati, Evropa nuk është udhëtim i thjesht, as në hyrje e as në dalje. Perspektiva ndarësimit ton dhe gjithë rajonit është e pakthyeshme, por në duhet që të presim vendimarrjen e kryetarëve të shteteve dhe detyrave që ato do të përcaktojnë. A do të jetë ndonjëherë gati BE-ja për të mikprit një vend në gjirin e saj? Përgjigjja ime është, duke pas parasysh gjithë raundet e mëparshme të zgjerimit, BE-ja kurrë s'ka përqenë aq gati. Në seancën parlamentare të kësaj të enjteje, gjithçka nuk ishte europiane. Opozita e re riktheu skenat e parapëlqyera të opozitës së vjetër. Zoti Gjoni ju të rreq vëmendjen për shkelje të kodit të etikës parlamentare. Do t'ju lutem uluni. Zoti Shalsi. Jo, se dash fjallë. A mund të flasësh thjesht për më i kujdesshëm? Po. Okej. Pushim 5 minuta.